Para gazetarëve që po e presin në dalit të hotelit, ka për të folur shkurt. Kryeministri Kosovar Abdulla Hoti, që nga këtu do të mësy shtëpinë e bardhë, është i prerë se çdo diskutim me Serbinë do të bëhet vetëm për njohje. Asnjë diskutim tjetër nuk bëhet me Serbinë, përveç se për njohje reciproke. Unë besoj që marrëveshja sot, në që mund të arrihet për bashkëpunim ekonomik, është një hap më afër normalizimit përfundimtar të marrëdhënieve mes dy vendeve, që është vetëm njohja reciproke. Por kaq i bindur vetëse për të kundërtën është presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Ai madje me një video të postuar në Instagram i siguroi bashkombasit e tij se dorëzimi, siç e quan ai njohjen e Kosovës, nuk do të ndodhë. Po shumë deklarata arrogante dhe pashije të zyrtarëve shqiptar nga Kosova dhe Metohija që flasin për njohjen e Kosovës. Porosia ime për të gjithë në Serbinë tonë të bukur është: dorëzimi nuk është opsion, rroft Serbia. Megjithatë, njohja reciproke u kërkua sot Serbisë në një dokument disa pikësh që u dorëzua nga emisari special i SBA-s për dialogun, Richard Grenell. Të paktën kështu tha para gazetarëve ministri serb i financave. Neve në fillim na u dha një dokument i cili është më i keqi që kur i kemi nisur negociatat me shqiptarët e Kosovës. E përsëris, është dokumenti më i keq. Aty janë 16 pika, nga të cilat edhe jeta nuk kupton njohjen e ndërsjellë. Por kjo në një formë u demantua nga Richard Grenell përmes një cicërime në Twitter. Megjithse ky reagoi një medie serbe e cila raportonte se Serbisë po i kërkohet në shkrimi njohjes së Kosovës. Por pavarësisht këtyre përplasjeve, këshilltari për siguri kombëtar i presidentit Donald Trump, Robert O'Brien, publikoi fotografi nga takimi midis dy delegacioneve dhe u shfaq optimist për progres në fushën e bashkëpunimit ekonomik. Udhëhecit e Serbisë dhe e Kosovës tashmë kanë bërë përparim. Biseda tona këtë mëngjes u përqendrua në forcimin e lidhjeve ekonomike dhe normalizimin ekonomik. Presim të diskutojmë më tej këtë pasdite. Pjesa e dytë e takimit trepalësh mes Kosovës dhe Serbisë një koçirëve amerikan në shtëpinë e bardhë po vazhdon edhe më tej. Në rast se do të ketë pajtim, të premten pritet të ndodhë në shkrimi eventual.